Përshëndetje. Sot Anisën e kum premtue, se që më vesh fancy, ku me di qa kum bo, nështë e më bo milioner, nuk i dihet. Pe që Anisën dikon është një ven romantiqki, është me asisene, për motër, kur njët se kum qu një vend të mirë me onga, kem ka qu, ka mës, ka kësim, kur s'ja kum kthy. Sot ja e rani me ja kthy tamoni. Shihemi kur shkojna, hiq pistani. Faleminderit. Ku je kam qenë? Ha? Është një vend shumë i fortë. Ti se din as atë vet. Unë veç i tham me na çu njëri, ti nuk e din as ku, as Let's go. Të këshirëm ku na qënë mune. Ka dole. Ka dole. Oh my. Ka dole. O, kjo është veni, o, në po thom vend ma qartë s'ko. 3, 2, 1. Taram! A po të pëlqen? E ka po më na fancy. Po që? Fancy, o, budallica, po kë boba për fancy. E, s'marrë mos të përra. Qysh je? A je mirë? Që sa po bëne? A po lëllni? E kum pru me një motër së aty gëgja të rëlloj ke këm, po qa me bo që kish bo një hamburger shumë të mirë se po vjen një noti, po më thot, ja s'po më qenë restorant ta fancy, kësin, për fancy, po që vjen një. Po më mirë se restorant. Mas një e go edhe. A bëdo që një klasik, hamburger klasik, zaziki chicken, zaziki beef, qa të cënë bëdo? Qëre? A ka për chicken klasike, Bo, ma është premiumi që e morrin krejt. Kryme e kje. Kryq bëje shumë të forta. Tani gjë. Bro, qa të sës apo ma qet? Se qaj ish? Që bro. Aaaa, Shko, tranoje- t'lushin, do. tranoje njerin e Aaaa, bo. Bravo, Hamburgera. O, kry, vis bravo. Qa po të bo? Wow. Po, po, të që... Stop. Jo, mos e prit se s'kam pare më me të pagu një, a edhe mos ka, jo, e Ta ko, co ka. Po, jo, Me veti, e, me veti. Ja, s'ka më, ja, se të ishe s'bani, e kësin. Dhe fancy moj. Po, fancy, fancy, s'do Aj, ishe. se fancy fancy mira. Ja ti që po po. Shame. Qiti, qiti, shumë, shumë, shumë. Moshe, moshe, që ti. Edhe një me vete. Jo, jo. Edhe katër, Jo, a? jo, s'va të se pikë. Jo, Ja, po ta bëj edhe një. jo, jo, mos Po bëmë. po, dy, dy. Si, si, Ose dy. një qëtash, një kur të bëj ditëlindje mas 12-ve. Po, Po. Ishte djegë se kisha dosht e di. Qëre, se i djegës të E çfarë ti. tjerë? Çfarë po dën, qëre? Qëre, sa dush ki, qëre? Po, qëre, qëre. Qëre, po, qëre, gjuhe. Anane, mirë. Kejt, komplet sa dush ki këtë. Prit. E, qëre qasur. Prit, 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 po, prit e qasur dhe mami. Qëre. Qëre. Ah, so se se tre. Qëre, unë alo, kum një në Kosovë po vesin, ku ka be hamburgerat mirë, ku ka të shishëm e kësin. A i gore një të bo. Më ti ja ka qitë ky vullën për hamburgera. Hita sa këtë strada. Dy dekada pa mjet buku nga veranda.